Drejtoria e Shëndetit Publik në bashkëpunim me Institutin e Shëndetit Publik Tiranë në kuadër të muajit tetor shpallur nga OBSH-ja si muaj i luftës kundër kancerit të gjirit, kanë organizuar një takim sensibilizues me gratë për mbrojtjen e tyre nga sëmundja e kancerit të gjirit. Takimi u zhvillua në lokalin Dani në qendër të qytetit të Bulqizës. Në këtë takim morën pjesë gra përfaqësuese nga të gjitha trevat e Bulqizës, gra të personelit shëndetësor si dhe gra përfaqësuese të gjitha institucioneve të rrethit. Takimin e hapi shefja e shërbimit të promocionit dhe shëndetit oral, Etleva Plaku. Përshëndeti takimin edhe drejtori i DSHP-së së rrethit, Flamur Meta, referuan me këtë rast Alma Damzi, obstetër ginekologe pranë Spitalit Rajonal Dibër, edhe Kozeta Filipi, shefe e sektorit të promocionit pranë ISHP-s Tiranë, referime këto që u ndoqën me mjaft interes nga gratë pjesëmarrëse. Është në obligimin tim edhe të gjithë stafit që sot na ndërrojnë pjesëmarrjen, që duhet pak ta gjë që mund të bëjmë për këtë komunitet është të rrisim sensibilizimin dhe gjithë informacionin e nevojshëm lidhje me rrezikshmërinë, me masat për të parandaluar një smundje kaq serioze dhe kaq të përhapur siç është kanceri i gjirit. Është një smundje që në të gjithë botën vlerësohet si një ndër shkaqet më kryesore të vdekshmërisë tek gratë. Mbas këtij vjen kanceri i qafës së vitrës. Pse mendoj se është në obligimin tonë? Sepse ashtu sikurse u tha më përpara, një iniciativë nisur një vit më përpara, është mirë që të vazhdoj duke marrë parasysh nevoja që ka ky komunitet, nevoja që mund të ketë çdo grua, çdo motër, çdo femër në fund fare, që është paqë e rrezikuar nga kanceri, sikurse çdo grua në mbar botën, sepse është një muaj i sensibilizimit në mbar botën për gjitha gratë që kanë një histori që duhet të kenë një lloj vlerësimi mbi probleme serioze siç janë ato të kancerit. Ju falenderoj edhe një herë sepse mendoj që ky lloj interesimi niset nga fakti që në momentin e parë një grua është interesuar të marrë informacion çfarë duhet të ketë parasysh më shumë dhe ku duhet të shqetësohet për të bërë ekzaminimet e nevojshme siç mund të jenë mamografia, ekografia e gjirit apo edhe ekzaminimet të tjera që kanë lidhje me parandalimin sa më herë të këtij problemi madhor. Si fillim, do të isha të falenderoj doktorin Shkozetën që u tregua e gatshme dhe t'ia jap fjalën për të vazhduar pjesën tjetër të këtij takimi. Falenderoj edhe organizatorët që janë përkujdesur dhe përkushtuar deri në detajet të takimit. Unë shoh që karigjet kanë ato fjonkon roz, ndoshta edhe rastësi, por i shkon fiks simbolit të muajit të kancerit, pikërisht kësaj fjonkos roz, me këto krahët e kryqëzuara, që do të thotë kryqëzimi i sëmundjes. Dhe pikërisht nga kryqëzimi i sëmundjes fillon edhe jeta, përkushtimi për jetën i gruas. Është pikërisht ngjyra roz që i jep feminitetin fjongos, përkushtimit shëndetësor të femrës, gjithçkaje, do me thënë, për të luftuar në sëmundje. Unë ju përshëndes edhe njërë organizatorët, pasi në kuadrin e muajit të kancerit, të ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit, në qofë se në rrethet e tjera të vendit edhe në Tiranë, janë organizuar forma të ndryshme, takimesh, informimesh. Në Tiranë organizua maratona e vrapit, organizua një marshimi grave. Këtu del diçka më cilësore, sepse takimi do të marri formën e një trajnimi, e një ndërgjegjësimi më cilësore. Mesazhi i këtij takimi ishte dhe mbetet: nëna, vajza, motra, mbrohuni nga kanceri i gjirit, zbulimi sa më herët ju shpëton jetën.